Një aksident i frikë shëmë u regjistrua në Bulqiz pas ditën e sejntës. Tre persona humbën jetën dhe një i katër mbeti i plagosë rënd, pas i mjetimet të cilin në thonin, doli nga rruga dhe përfundoj gati 100 metra në gremin, pra më trebisht. Policia thasë në mjetin me tip Opel Astra me targa aa 791 jy ndodheshin 4 persona të cilët ktheshin nga Macedonia për në fshatin trebisht në kohën gërë ndodhja aksidenti. Viktimat e aksidentit tragjik u identifikuan si Azem Karabrahimi, 21 vjeqë, banues në fshatin në Elena Bajrami, 32 vjeq, banuese në fshatin të të rethi Dibër, si dhe Musan Uredini, 55 vjeqar. I vetëmi që u gjeti gjallë, brënda automjetit thuaj se të shkatruar, është 27 vjeqar i Gentian Sula. A i është dërguar me shpejtësi drejt spitalit të Dibërësë madhe në Macedoni, ku raportohet se ende ndodhet në gjëndje kritike. Policia saktësoj se Azem Karabrahimi dhe Elena Bajrami janë motër e vëla, ndërsa dy personat e tjerë në mjet janë kushërin të tyre. Pas hetimeve të para në vendgjarje, policia tha se shkak për aksidentin në shpejtësia të i nomrave të lejuara, që ka bërë që dretuesi të humë kontrolin e mjetit e të përfundoj në gremin. Gjarja në bulqiz vjen vetën pak dit pas ati me 4 viktime në shkoder dhe një seri aksidentës të tjera që kanë përgjaku rrugët e vëndit duke lëmpas një bilans lufte.